Kultivuesit e duhanit në Bradashesh të Elbasanit janë hedhur në protest një dit pasi dogana Elbasan në bashkëpunim me policinë u ka sekuestruar në tregun e qytetit një sasi të konsiderueshme me duhanit të grirë. Banorët e kanë quajtur të padrejt blokimin, duke akuzuar për sjellje barbare policinë dhe doganën. Ata theksojnë se shitja në trege duhanit është e vetmja mundësi për të mbajtur familjen, teksa shtojnë se e kanë të pamundur të paguajnë akcizën. Protestuesit pohojnë se nuk do të qojnë fëmijët në shkollë dhe protesta do të përshkallëzohen derisa kryeministri t'u jap një përgjigje. Ky popull punon gjithë vitin, me burr, me gru, me plak, me plak, me natë, me ditë për të marrë këtë kilo dohën që të marrë 5000 lindar. Vjen puna, dal e t'jen trek, ma marrin. Ku të shkojnë neve? Ku të qojnë shteti neve? Jeni anku ju tek policia ose tek pushteti vendor? Jemi anku neve ke policia se edhe nuk pyeti ri fare për arsye, sepse Vjen bashkia të merr 500 lekë. Vjen policia mrapa të merr dohanin. As ja kam shet ekonominë e vet. Fëmijët nuk kanë se të shkojnë të çojnë në shkollë. Kjo është çështja. Gjatë ditës së djeshme punonjësit e doganës të mbështetur nga forcat e rendit kanë sekuestruar 740 kg duhan të grirë të bërë gati për shitje.